dy ditësh i humbur nga Delvina në kërkim të 67 vjeçarit të denoncuar në Pagjurm. Mjaft telefonata mbërritën live në program për Seid Murton. 24 orë pasi doli nga banesa u pas sërish në qytet. Dëshmi të reja për fatin e të moshuarit. Një tjetër histori në kufit e marrëzisë denoncohet në Pagjurm. Babai mohoi të birin, kërcënoi gruan me jetë dhe e lë. 38 vjeçari vret dhe bashkëtuesën e tij. Na ndiqni sot ora 16 në Report Televizion, nën moderimin e Odeta Dumas.